Në ditën e Evropës dhe kur vendi ynë është në pritje të çelë zyrtarët e negociatave antarësuese, Igli Hasani, ministri i jashtëm, i kërkoi Brukselit zyrtar që rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian të mos shndërrohet në një pritje pafund. Edhe pas 30 vjetësh në memorien kolektive të shqiptarëve nuk është shuar jehona e thirrjes studentëve të dhjetorit 1990, cilët u ngritën kundër diktaturës me sloganin historik "E duam Shqipërinë si gjithë Europa". E ky slogan sot është teza parësore e politikës jashtme shqiptare, aspirata e një populli pavarësisht bindjeve politike, përkatësive etnike apo fetare. Fjala kyç për Europën sot, por sidomos për ne, është përshpejtimi i procesit integrimit, jo ngjecja në vend, jo kthimi mbrapa. Ne si shoqëri kemi bërë dhe do të vijojmë të bëjmë gjithçka që është e mundur nga ana njerëzore që procesi etik i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian të mos shndërrohet në narrativ biblike. Një endje fizike shpirtërore në shkretir për të mbritur në tokën e premtuar. 2013, tha krye negociatorja Malinda Dhuka, është viti i synuar nga Shqipëria për të qenë antare me të drejta të plota në familjen evropiane. 2030 është objektivi ynë për plotësimin e kritereve për antarësim. Parlamenti Evropian, vendet antare i kanë kërkuar Shqipërisë dhe Komisionit Evropian që t'i përshpejtojnë pregatitjet dhe të arrijnë progres të prekshëm. Në këtë kuadër është edhe agenda e reformave. Përmbushja e reformave dhe veçëm ato që lidhen me shtetin e së drejtës u listuan si kyçe për ambasadorin e BE-s në Tiranë Silvio Gozzato. Nga Brukseli ka sinjalet e qarta se jemi në një moment tjetër të procesit të zgjerimit. E kemi kuptuar plotësisht që ne duhet ta plotësojmë procesin e integrimit evropian, ta përfundojmë atë, sepse ne nuk është thjesht se po zgjerohemi, por po integrojmë një pjesë të rëndësishme të Evropës. Sinjalet janë të qarta. Çelja e negociatave për antarësim, jo vetëm me Shqipërinë, por edhe me Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut, por edhe Shqipëria me cilat shtetet antare dhe Parlamenti Evropian kanë rënë dakord për planin e rritjes ekonomike, por që ka të bëjë edhe me reforma që janë kyçe për të ndërtuar këtë lloj shoqërie që ne kërkojmë. Pas miratimit të planit të rritjes ekonomike nga Qeveria e Bashkimit Evropian, përfaqësuesi i Brukselit i bëri thirrje vendeve të Ballkanit Perëndimor që ta shfrytëzojnë këtë mundësi për të shëshuar ndasitë dhe paralelisht të angazhohen në integrimin e tregut të përbashkët rajonal dhe atë evropian. 4 miliard me kredi.